Greisht, da janë ngjarje politike që do thotë që do të ketë edhe përdorim politik të këtyre ngjarjeve. Fillimi i protestës është një fillim, u mendoj, genuin, ishte një mendim, ishte një veprim i cili reflektonte edhe një lloj ankthi, një lloj mospëlqimi nga ana të rinjve, sidomos atyre në universitet, në lidhje me veprimin edhe të administratës së tyre universitare, por sikurse të politikës në përgjithësi amerikane në lidhje me Izraelin dhe atë që po ndodh në Gaza. Në vijim jemi rreth tash është në maj, në nëntor të këtij viti kemi zgjedhjet prezenciale dhe ato për Kongresin Amerikan. Sigurisht që to përbëjnë një element të rëndësishëm në fushatën e dyja palëve. Mendoj që ndoshta pika kulmi i këtyre protestave do të vijë edhe në Korrik ose në Gusht, besoj që është edhe konventa kombëtare e Partisë Demokrate ku do të konfirmohet zoti Biden si kandidati për Partinë Demokrate për zgjedhjet e ardhshme. Ajo për mua do të përbëjë ndoshta sinjale më të rëndësishëm nëse këto lloj protestash do të kenë ndikim të madh në zgjedhjet e nëntorit. Po çfarë ka ndodhur? Kemi një qëndrim, le të themi, të njësh presidenti dhe një presidenti për sa i përket Izraelit. Çfarë ka dashur thotë Trump me terrorist? I referohet Izraeli trupave të saj si terroriste? Jo, absolutisht jo. Trump mbështet Izraelin, ndonë se është i parknaqir me zotin Netanyahu. Referimi këtu i bëhet faktit që sipas ti, zoti Biden është duke akomoduar kërkesat e krahut të madh të partisë së tij, krahut ekstra liberal nëse mund të themi të partisë së tij, duke pezulluar pikërisht siç e përmend edhe në materialin e përgatitur, pezulluar disa prej furnizimit, disa prej armëve për shtetin e Izraelit. Në këtë kontekst, edhe këtë ka është munduar të evitoj Biden pikërisht të lloj argumenti nga zoti Trump, sepse e din shumë mirë që zoti Trump do ta përdorë atë për të thënë që mos mbështetja drejt për drejt me furnizime ushtarake për zotin për Izraelin përbën mbështetje për krahun tjetër që ai që zoti Trump e krahason me Hamasin dhe e krahason me terroristët. Pra kur zoti Trump thotë që ti je duke mbështetur terroristët, ai po thotë je duke mbështetur Hamasin dhe ata që sulmuan Izraelin në tetor të vitit kaluar. Po, qartë. Meqense jemi tek fushata, doja të pyesja si po përdoret ajo, si po përdoret inteligjenca artificiale në fushatë. Këto janë lajme të cilat kanë qarkulluar në fakt gjatë këtyre ditëve. Inteligjenca artificiale përdoret nga të dy pretendentët për presidenci. Atëherë, unë jam në mes një studimi në lidhje me këtë çështje, pra çështja e informimit, misinformimit, disinformimit, të ndikimit të teknologjive të tipit të inteligjencës artificiale për shpërndarjen, për krijimin së pari dhe pastaj shpërndarjen e këtij informacioni. Është vërtet që teknologjia ka luajtur një rol historikisht, ka luajtur një rol të rëndësishëm në fushata elektorale. Kjo fushat nuk është ndryshe, po duhet të nënvizoj dy gjëra këtu që mendoj që janë shumë të rëndësishme. E para është që ky vit, 2024, është një vit i cili do të dëshmojë rreth të shkuarit në votim të rreth 4 miliard banorëve të këtij planeti. Do të jenë rreth 80 zgjedhje që do ndodhin në gjithë botën dhe 50 prej tyre në 50 shtete ndryshme. Se disa shtete kanë më shumë se një tip një lloj zgjedhje. Megjithatë, në studimet e mia deri tani, duke filluar që nga shtatori i vitit kaluar, ku Argentina ka qenë, do thoja unë, fushata e parë, fushata për president, ka qenë ndoshta fushata e parë me inteligjencë artificiale. Dhe duke deri në këtë moment, unë personalisht nuk shikoj një ndikim, sigurisht shikoj prodhim të materialeve të bollshme dhe përdorimin e kësaj inteligjencë artificiale në fushata ndryshme, por nuk shikoj se si në mënyrë të drejtë për drejtë ky material ndikon në temi avantazhin apo disavantazhin e një partie apo një partie tjetër. Një për arsyeve këtu është sepse shumë prej këtyre materialeve dukshëm janë materiale që janë prodhuar nëpërmjet inteligjencës artificiale. Pra, nëse shikojmë edhe zoti Trump, për shembull, ka përdorur sa për tyre kur ka postuar në mediat sociale, për shembull, fotografitë e tij ose mbështetjet e tij kanë postuar fotografitë e tij me afrikan-amerikan, pra i rrethuar me ta. Po nëse shikon shumë shpejt, shikon që gërmët janë të ngatarruara, shikon që shkrimi nuk është i qartë, shikon që sfondi është problematik, pra është shumë e thjeshtë për të evituar. Në të ardhmen këto mund të përbëjnë problem, për momentin nuk është se ka një problem të madh. E lidhur, po ndoshta një element këtu që mund të jetë pak më i vështirë, është çështja e videove ose e audio files, pra e dosjeve që janë vetëm me z. Dhe këtu sigurisht janë përdorur, kemi një rast
edhe në rajon, në rastin e Slovakisë, ku partia Zoti Fico, besoj që ka qenë tetor ose nëntor vitit kaluar, dy ditë përpara se të ishin zgjedhjet, pikërisht përpara sa të heshtjes mediatike, ka qarkulluar një video ku tregohej që kundërshtarët e politik po bënte llogari se si mund të vite zgjedhjet në e ardhshme. Me qenë se ishte heshtje mediatike, kundërshtari nuk mund të reagonte. Kjo video u qarkullua kudo dhe mendohet që ndosha ka pasur një ndikim ndosha edhe në rezultatin përfundimtar për shkak sepse edhe Zoti Fico fitoi me rreth 5% të pranbijet të kundërshtarit. Personalisht nuk jam e bindur që ka një shigje time që lidh këtë video me rezultatin sepse ai 5% është një shifër shumë e lartë për të menduar që thjesht një video mund ta ketë ndikuar në këtë drejtim. Pra, një gjë që duhet të theksoj në këtë drejtim është fakti që po kemi goxha evidencë që inteligjenca artificiale është duke përdorur për të krijuar video materiale në Indi, jemi në procesin është një proces 6 javor zgjedhjesh, është një vend me 1.2 miliard banor, demokracia më e madhe në botë, ku zoti Modi që para 10 vitesh ka përdorur teknologjinë e lartë me në mënyrë të hologramëve ose mënyra të tjera për të qenë kudo, ndërkohë që është një vend të vetëm. Pra e kemi parë këtë. Akoma nuk jam i qartë që kjo fushat misinformimi, disinformimi në fakt ka një element negativ